seni e përgjigje për emisionin dhe në lidhje me jetën e tij jashtë, Hysen Ramaj ose i njohur ndryshe Bushi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte një ndër konkurentët i cili hyri me shumë zhurmë dhe doli po ashtu me shumë zhurmë. I pyetur në një Insta story në profilin e tij në Instagram për çfarë e bër pyeshman që ke dal nga emisioni i dashurisë, përgjigja e tij ka qenë: "Nuk jam bërë pyeshman që dola nga emisioni, sepse për diçka më vjen mirë që dola me kokën lart dhe si jam unë në të vërtetë. Preferova të dilja tani se sa të bëhesha pjesë e dy fytyrësisë së protagonistëve atje, nuk zgjodha famën dhe të pranoja të më shkelnin me këmbë, zgjodha nderin tim." Këto kanë qënë fjalët që Niku është shprehur në profilin e ti në Instagram.